Në luftë njihej si qeni i tërbuar. Por për pak qaste, James Mattis do të futet në historinë e Amerikës edhe si sekretari i mbrojtjes. Këtë pozitë generali i pensionuar e merr duke dhënë betimin para presidentit të ri amerikan Donald Trump. E për zgjedhjen e bërë, kreu i shtetit nuk ka asnjë dilemë. Ky është njeriu i dur në kohën e duhur, dhe do të na bëjë të gjithë neve shumë krenar. Por bashkë me këtë besim, ushtaraku i karrierës vjen në detyrë edhe me një zëtim të madh për vendin më pro-amerikan në botë. Po këtë ditë, doli në publik raporti i tij i bërë 2 javë më parë para Senatit, e ku në arsyetimin e pozitës premton ruajtjen e paqes në Kosovë. Kosova është një shembull që tregon se çfarë ndodh kur komuniteti ndërkombëtar i udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës përkushtohet në mbrojtjen e vlerave dhe interesave të veta. Në përgjithësi, atë do të rekomandoja reduktime të trupave konform situatës së sigurisë në terren, por për momentin, KFOR qëndron vendimtar që të sigurojë stabilitetin në regjion. Për më tepër, para se të reduktohen prania ushtarake e SBA-ve në Kosovë, Forca e Sigurisë së Kosovës do të marrë mandat për sigurim të brendshëm dhe mbrojtjen territoriale, një ndryshim që do të kërkojë edhe ndryshime kushtetuese me mbështetjen e parlamentit. Mattis ju foli senatorëve edhe për rolin e Bashkimit Evropian në normalizimin e marrëdhënieve të Kosovës me Serbinë. Përpjekjet e Bashkimit Evropian janë esenciale për zhvillimin ekonomik dhe politik të Kosovës dhe përfshirja me teme duhet të inkurajohet. BE veç me po luan një rol shumë të rëndësishëm në Kosovë, duke ndërmjetësuar normalizimin e raporteve në mes të Kosovës dhe Serbisë përmes dialogut. Dialogu mundson 2 vendeve të lëvizin përpara me planet e tyre për anëtarësim në BE, në kuptueshmërinë se njohja e sovranitetit të Kosovës nga Serbia do të adresohet para anëtarësimit. Aktualisht, vetëm për misionin ushtarak të Kosovës, qeveria amerikane ka ndarë për këtë vit me shumë se $87 milion. E një ditë më parë, edhe kryeministrja britanike, Theresa May, tha se vendi i saj dhe SBA-t janë të përkushtuara në garantimin e paqes në Kosovë.